jam shumë e lumtur që në këtë pjesë të dytë do ta ndaj bisedën me një vajzë e cila nga e gjithë rrjeti social është konsideruar si Marigoja e vogël. Kjo për shkak se një video e saj teksa që ndis flamurin me nënën ka bërë që të jetë mjaft e famshme për gjatë orëve të fundit. Ajo është shumë e lumtur që sot në vizionin e pasdites. Unë e mirpres në studio Erën dhe Raimondën, teksa ju ndiqni një material. Është cilësuar si Marigoja e vitit 2023. Raimonda Sulaj dhe vajza e saj e vogël Era Duk Gilaj kanë bërë improvizimin më të bukur të qëndisjes së flamurit kuqezi. Ka mjaftuar vetëm një video e postuar në rrjetet sociale që nën dhe bi të bëheshin virale dhe shumë të pëlqyera për mbar publikun. Historia e flamurit me shqiponjë të qëndisën nga Marigoja, po kalon nga breze në brez duke mbajtur gjallë traditat dhe të shkuarën e vendit tonë. Për të njohur më shumë nënën dhe vajzën e vogël të cilat u bën virale me videon e tyre patriotike, do i kemi të ftuar sot në vizionin e pasdites. Nëse gjeta në zuar po vajzi në shqipin. Ne jam shumë e lumtur që ju kam të dyjave në vizionin e pasdites dhe mbi të gjitha me këtë veshje. Mirë se vini. Mirë së gjithme. Era është shumë e lumtur që është në vizionin e pasdites dhe nuk e fshe lumturin e saj, apo jo, Era? Normalisht. Normalisht. Video të emocionante, sepse unë shihja që edhe kur je pe inserti ti vazhdoje këndoje në sfond, thoje fjalët që ke thënë në video, apo jo? Po. Ka qenë emocion për ty kur u realizua video me mamin? Po, zakonisht u gëzova, u më emocionova rast një par kur mami më tha po, dhe mrapa unë jam gëzu më shumë adin kur e njeva veten që mami, adin si më tha mami po që unë e bëna këtë video. Që e bërë këtë video si që duhej. Po. Kujt ishte ideja? Zakonisht ideja është ka në jemi, ja. Ka ishte ideja jote, po si lindi ideja? Unë e kam menu që unë e me kenë Kosovë, me kenë Bia dhe mami, edhe mami normalisht që me kenë Shqipnije, nana jeme. Edhe unë e kam thonë mami që unë ishtu ishtu du me bë, dhe mami e ka pranu i din teme edhe në ka shku shokës marë. Por qëpar ide e fantastike? A i ke gjithmon këto ide ka ishtu bukurat të lidhura me Shqipërin dhe me Kosovë? Po, i kam shumë herë dhe me thonë për gjithmon dhe ti kem edhe... Shumë herë të t'i kem, unë e moj menë që qysh ka herë kërëm kene vogël, unë i the mamit, pëse nuk është kanë Shqipnia e me, Shqipnia fjale e me e parë. Pëse nuk është Shqipnia fjale jo të e parë? Është e jashtë zakonshme. Nuk në la radhë, do, Raimonda, që da njështë në bisedën bashkera, dhe unë jam shumë e lumëtër në fakt që për gjithë të gjyrat e para që nga tha, për dashurin që të regon për Shqiprin, dhe që duket se video është vetëm një piesë e asaj që ajo ndjenë, do, shta për mënyrën se si ju keni vendosur që t'i flisni për vendin e saj, për traditat, për historin. Para se njështë në bisedën, veshja, Raimonda, është zgjedhja juaj, besoj keni edhe veshjet e tjera që i përkasin Shqipërisë, kjo çfarë veshje është, na tregon pak. Ne në fakt kena një muze etnografik, biznesi jonë është edhe muze etnografik përveç restorant hotel. Në muzeun tonë kena rreth 120 kostume tradicionale shqiptare që nga veri unë, geg dhe tos, një ashtu si që është edhe emri i biznesit. Ne dyja sot kena vesh fustane zadrimore, ndryshe është quajtur edhe fustani i zogjve. Se thuhet që këtu janë, do më thanë, gjithë koloret e kanarinë si janë të qenë njësën në këtë kostumë. Shumë e bukur, është besoj që Era ka shumë kostume të tila. Po, edhe të një vidi tjetër, e maj men që i kam pëthonë televizionit, kërë më kanë kapë, edhe pse babi temi i kja përqenë shumë, unë e veshi, jo vetëm se i përqenë babit, po edhe pse përqenë edhe mu vetë. Po për ty kush është veshja më e dashur, përveç kësaj? Unë e kam ta në veshjet popullore, zakonisht më përqenë shumë, për unë kur shkoj të muzeumi, se dite në mram, dhe më thanë, unë e më kushojnë një temë kam venos që me bo një video dhe mi anisë ta në familjes të në, të mami, normalisht, dhe ne kishim me venos që me shku të muzeumi, edhe unë kisha aty shku, edhe kisha miliona, miliona veshje që më kishin përqy aty. Nuk kisha, adina, në thash, për ti herë, ti përvoja thunë pëmbin edhe unë në njona. E ja, zakonshme. Ore, Montani, ajo që më bërë shumë përshtypje është që video është realizuar shumë bukur. Era thot që ka ishën ideja saj, apo jo? Po më tregot pak se si ka njësur gjdoj gjë, si e keni menduar gjdo detaj për realizimin. Në fakt ka kënë kretë e thjeshtë, po në mështë se videoja është ndjekë shumë, është përqy shumë, në kanë shkujtë shumë për njëtë video.
Në bisedë me Erën ka thënë era, un kam qejf me ken Kosova. E mandej një ty ka fillu, ka është zhvilluar ngjarja. Edhe era ka luajt rolin e vajzë si jashtë Kosova, e mandej un mama që e kam mirë prit. Era që vjen e thotë të gëzuar pavarësinë mam, e un që i përgjigjem me gëzofshin bashkë. Unë kam bërë 2-3 herë, din se më vitë rasti erë e ke këtë video, kemi e bërë, që kemi e një stand botës, edhe isha aq e emocionume kur kisha me e bërë të video, sa nuk disha ma se që me thonë atë video aty. Po ka kemë këtë spontane, në fakt? Ishte tira i mund që i kishe këto ide për të realizuar video, po më sa duket, jo, është era një smëtarja që do gjë, jo? Është shumë detajiste, në fakt, dhe ka shumë ide. Në biznes në animon shumë, është të dinë është me e thanë, sepse mosha është saj është. Tjena është vetëm 8 vjeqe. 8 vjeqe. Por ka shumë ide dhe ka shumë, në ndimon shumë në punë të përdiqme, me detaje, me dizajn, me... Ti ke dy vajza, apo jo? Po. Se zgjodhe pikërisht që video t'ishte me Erën? Se... A më të thamë në papë? Po, po, më bëshë. Mami, më në ka si për me kenë, jo vetëm bia, asaj për me kenë, në thanë, gjdo gjoja, asaj me kenë planeti, asaj... Ashtu, apo motrën tjetër, nuk e ka kështu? Po, e ka dhatë, se na e nabinjake, une me mojnë, edhe përvërsi se une du shumë mojnë, edhe kujdesim shumë për te, normalisht e ka motër. Mami, gjithmonë, qesh për një rast, kër une kujdesim për te, edhe... Ne gjithmonë mundohem që aja është pak me... Më thonë që nuk dinë me folë shumë mirë dhe unë për gjithdo nadje që qëtë mundohem mi thonë për shamu maja kime mësu këtë fjallën, për shamu kime mësu une jam maja me thonë edhe aja ka fillu të mësu shumë gjana. Edhe jam gëzu kur ka fillu të i thonë këtë gjana dhe më thonë jam habit gati kam qëtë me lëtë kur ka fillu maja të mësu fjallë dhe para këti. Cile ka qënë fjalla e parë që ka thonë dhe që ty të ka gëzuar shumë? Atëherë, maja qështë e vogël, nuk ka shë se ka fillu, dhe më thënë fjallë për shamu atë shumë e shumë, për besoj se fjalla e parë sa ja kenë mami. Po. Besoj. Edhe une, kër jam kenë e vogël, për besoj fjallës mami, më ka thënë mami që gjithë mollë jam kenë, dhe më thënë personi ma i dashtën që a jam dënë, edhe një ditë une e pyta se qile a ishë të fjallë të parat, të mijat, që unë kam thënë e vogël, fillovi mama, pika, pema, treni, thash, o mami, për këti këtë gjana s'dimi, i thonë, arë tash, në lëma dikur, kur i kam thënë. Është një vajzë shumë e shkathët, e shohë, dhe lidhe që ka patur me historinë, besoj është një dëshire juaj, që i keni folu vazhdimisht, apo jo, Raimond. Si ka lindë, ndoshta edhe dëshira juaj për t'i mësuar, ndoshta edhe kur ishte me vogël dhe nuk kuptonte, ndoshta shumë mirë për historinë, apo jo? Ne në fakt kemi arrit një familje patriotike, e njështu edhe familje ku unë jam martu, shumë patriot, shumë adhëtar, një shumë dhanë mas historisë, mas kulturës, mas traditave shqiptare. E normalisht që nuk është, ajo është rjedhoj, është një gjatë që vjenë prej menë, edhe nuk është që e kam pas vështirë me trashgu këtë gjatë të fëmitë. Me gjitha të kjo trashgimi është duke u realizuar shumë bukur, sepse videot, kostumet, çdo gjë që mundoheni që ti përcjellni fëmijëve është e jashtëzakonshme. Është vërtet se edhe për ditëlindjen kur ka pas tezja jeme, unë kam menuar që me lut ku ka fsheti hapet dhe hapa, si i thonë na. Edhe une, do më thonë, me kanë të myllë, dhe tonë ishin fsheja dini, jo, mu më fshejt tamam, por në nënkari i gasë e diqka këshu edhe me dalën e të kamera, me thonë, ku artë e Lida, ka emrin, motra, mami të zjame, që unë të ashti kam fillu, mi thonë, mami Lida, gati e du më shumë, edhe... Ama do gjithmonë vëmëndjen, edhe të këtë indi e tërës, do të që ti është ti gjithmonë i qëndër të vëmëndjes. Do më thonë, mami është aja, pjesa e zezja ku që zi, se o tezja, mami tezja, tezelida është e kuqja. Mirë, mami në ke përfshirë në këto video, po babin, ke qef që ta kesh në videot e tua në këto ide fantastike që ke për Shqipëri? Të shti, unë e kam qef, se edhe babin e kam bab, kërë që e kam qef, nuk është, dhe më thënë, se unë e besoj vetën ma shumë, për me mamin e besoj vetën, dhe më thonë, ma thjesht, ma bukur, sipse edhe mami ka ato i dite vete që mi e mu mi shtonë pak, se thunë, edhin, i di mi ba shumë mirë, për edhin mami më të mëshojë në gjatë vogël, edhe babi zakonisht din mi ba shumë mirë vidjet, edhe ashtë të shtonë e dhaj, dhe më thonë, disa gjana, për ma mirë një hem me mamin. Bëhet ma për te, se e kam shqipni këtë. Po babi, ka qef që tjetë pjesë e videove? Po, zakonisht në shumë video dhe foto kam dalë me babin, dhe do më thonë nuk është
faktë se jam mërzit kur kam dalë me te, normalisht, edhe un kam pas dëshirë që me dalë edhe me babin, nuk është se kam pas. Po dhe babi ka keni ftuar shumë televizion. Po babi është kanë shumë i ftuar. Po ju ai sa mami besoj, sidomos që ju keni këtë raportin kaq të veçantë, era e tregon dhe duket që është shumë e lidhur me mamin. Po, edhe me babin, edhe me babin. Edhe me babin, sepse ndonjëherë unë i them që zakonisht është e vërtet që unë e du pak më shumë babin se mamin, por kja është atë kundër një gjatë që duhet që mos i mbete qefi babit, të ruan këto balansa tëra. Është e vështirë që në kohën e sotme të ruhen traditat Raimonda edhe në përmjet kostumeve, por edhe tek brezat e rinë, sepse ju duke krijuar këtë muze që keni me kostume të tuaja, besoj mund ta kuptoni më shumë se sa e duan të rinë të sotëm historinë, apo edhe këto qasje të trashëgimisë që ju keni krijuar. Në fakt, po shohim gjithandaj që ka një ringjallje të dëshirës për trashëgimin kulturore, dëshirës për gjuhën shqipe, për vlera që ka gjuhën shqipe, dëshirën për patriotizëm. Ne e pamë edhe dje që ka kenë një paraqitje në Tiranë që një spektakël ëndrash që normalisht në mahnitë tanëve. Kështu që tana i tonë e bajnë me kuptu që për ditë më shumë njerëzit shqiptarët po e vlerësojnë origjinën, po e vlerësojnë prej nga janë rajtë të tyne, edhe po e vlerësojnë normalisht dhe trashëgiminë kulturore veshjet. Andaj ndot ata të cilët janë nga Veriu dhe ata që janë nga Jugu, për mënyrën se si e duan historinë, bëhet dot një ndarje të tillë në varësi edhe të kostumeve që duan, që kërkojnë më shumë? S'kisha dasht me thani, s'kisha dasht me bani ndarje. Ash më tepër më përfaqësoj traditën në geg dhe tosk, kështu që nuk mune ma thëmë ma shumë geg apo ma shumë tosk. Nuk e di, nështë të kënë që ne jetojmë veri, më duket sigur pak më shumë vlerësohet identiteti kombëtar në veri. Nuk mundem me, nuk jam unë personi që duhet me thënë. Nështë të kam ma shumë kontakt me veriore dhe... Por duke pa dhe ato paraqitjen e djeshme, ka pas shumë verior, ka kenë shumë interesante Mitrovica, ka kenë shumë interesante Tuzi, me veshje shumë spektakl, ka kenë shumë interesante djali nga Kuksi me veshjen e Skënderbeut. Dhe më thanë, ka kenë një paraqitje shumë dinjitoze, kryesisht e Veriut, por e gjithë Shqipëria besoj që ndjenjat patriotike dhe kombëtare kanë marrë një hov tjetër, dhe kjo është për të admiru. Sepse në qovë se ne futena në Europë, duhet futena me një identitet fort, në mënyrë që mos në është përlaja jo globalizmi që në apretë kërë në tjena pjesë e Europës. Fatëmirësisht po vlerësohen edhe po ruhen kostumet, në nërishë prej dikur që vetëm jepëshin, bleshin, shumë të ujtë, merën pa fundësisht kostume me dy lekë, sot nuk gjendën edhe ata që i kanë i majnë për vete, edhe kjo është fatë. Të rëgon se sa vlerësohet. Edhe unë njatë shumë, dhe më thani, i kushtoj vëmendje Skënderbeut edhe kënë tjerve, sa u shkojti i Sabolitini. Po, edhe sa edhe ku shkojti i Sabolitini, i them, a thunë janë tanë të bashku në bashkë, edhe ka herë mune mi nga të rrujë, dhe më thani, adin keme dorsht me aparë, se tanë janë një lajë, edhe unë... Tanë janë herë i tanë. Janë kontribut për Shqipërinë. Po, shoko dhe shoshet e tuaj, duan ka shumë figurat historike? Si të duke që të paraqitojnë dhe njerë? Unë ke di se nuk jam asë nona, asë baba, i shokë vitë mi. Fletë me ta, apo jo? Po, edhe besoj se edhe ata kanë mi dash normalisht, se janë një pjesë e Shkodrës, e Gegës, edhe unë e besoj që normalisht që edhe ata kanë mi dash. Tani kam një pyetje të fundit. A ka një video të radhës që ke menduar diçka interesante të veçantë? Po, ka të videoja që kena përba me mamin, që kena përba vidin tjetër. Unë aty, dhe më thënë, jam di shumë bukurë dhe shumë mirë. Jo, a ke në ide tjetër për të ardhve në video tjetër? Do të mendojmë dhe do vim këtu në emision të tregojmë prapë. Sa ta kry këtë jërë, ti marrë me rallë gjonat se dhe nuk di që me bëmë për para. Nuk di që të bëshë më për para. Mirë, kur të mendosh video në rallës, do vishë do në e thuash në vizionin e pas ditës. Mirë? Kangën tonë të preferume, kangën rrëdhë në cjeshta jo, e vaqë zeles. Ato mund të bësh video. A këndon tjera? Edhe dhe kanë nga ligjërime. Edhe këndon. Në shumë jeshtë, sepse zakonisht unë jam kanë kori dy herë të shkolla ime.
Kështu që mund presim që të bëhesh edhe një këngëtare në të ardhmen. Po. Mirë, do të shohim sepse jam e sigurt në fakt që në vijim do të ketë një të ardhmë shumë të bukur era, sidomos kaq e jashtëzakonshme dhe e zgjuar sa është edhe mbi të gjitha që ruan edhe historinë e traditat nëpërmjet prindërve të saj. Për mua ishte shumë kënaqësi të kisha të dyjave në vizionin e pasdites. Kënaqësi e përbashkët. Mirë, do të shkojmë në këtë moment në një hapësirë publicitare, kthehemi vetëm pas pak. Thank you.